Automjeti ku uftonte Ilias Cali në drejtim të Kasharit u qëllua nga një automjet tjetër paralel, i cili zbrazi më shumë se 20 plumba në autostradën e pandriçuar Tiranë-Durrës. Hetuesit kanë pak prova në duar për zbardhjen e vrasjes. Atentati ndodhi në orën 22:20 minuta. Autorët që mendohet të kenë qenë të paktën 2 persona, një shofer dhe një qitës, dyshohet se ishin në ndjekje të viktimës. Zona ku ndodhi ngjarja është e pambuluar me kamera sigurie dhe ato të bizneseve nuk kanë dhënë detaje të vlefshme për hetimin. 37-vjeçari Ilias Çali ishte ndaluar në vitin 2016 për kultivim kanabisi, ndërsa në qendrën kombëtare të bizneseve ai rezulton aksioner në një kompani për shfrytëzimin dhe përpunimin e kromit. Një nga pistat që po hetohet është edhe ajo për përplasje të mundshme për biznesin e mineraleve. Grupi hetimor po verifikon edhe të dhëna për konfliktet të tjera të viktimës, ndërsa në pyetje janë marrë edhe familjarë të tij.